Michael Jackson ngrihet nga vari dhe bën apelin për koronavirusin, bëhuni të zgjuar dhe qëndroni të sigurt. Në faqen zyrtare të tij u publikua një foto e mbretit të popit ndërsa mbante një mask në fytyrë. Krahas fotos së tij u shkruaj: "Bëu zgjuar dhe qëndroi i sigurt", por ndjekësit u çuditën edhe më shumë kur pan se postimi ishte bërë nëpërmjet iPhone. Nga ku po e bën postimin, shkroi një përdorues i rrjetit social, ndërsa një tjetër shtoi: "Michael Jackson po përdor Michael Jackson po përdor iPhone-in në parajsë dhe po bën postime rreth koronavirusit. Këngëtari, i cili vdiq në vitin 2009 në moshën 50 vjeç, mbante shumë maska në fytyrë, të cilat shpeshherë ishin të kombinuara me ngjyrat e veshjes së tij. Këto maska janë të zakonshme të shihen në rrugët e gjithë botës, ndërsa njerëzit përpiqen të mbrohen prej koronavirusit. Nuk dihet kush qëndron pas postimit në rrjetin social të këngëtarit të ndjerë."